Ta le këtë. Ta le këtë se të duhet. Dhe që e merri organ, më, ua, si ma kanë, që si ma kanë bërë këtë për Nga brënda. Po shyqyr që është nga brënda. Po, e më duhet, vetëm më shkepur. Gerta Gixhari, tha, e para fisit, po i hedh paret pas i gjithë lisit. Ate unë ta heq peliçën? Po heqe të lutem. Tani, po marr... Lërë, pak zemra? Po martuam unë edhe Jozi dhe bëjmë dasmën si në, si në Vlorë, që bëhet e shtuna dhe e dira ndarë. E bëjmë si të na që e bëjmë një javë. Se të më vi Gerta ma të shtunën, Shok, e bëjmë si të na. Na hedh 1000 euro. Te ti kur të vime të marrë, te ti atje bëj ç'të dush, te na vendosim na. E kena një javë dasmën, se kena dy ditë. Po bendar, bendar. Ja, po dhe, shiko, edhe... Çou i herë pak, vesh Një sekond, se po flas! Çou mërë ma shpejt! Jo! Çou! Edhe... Mamma mia! Edhe në jug ashtu e bëjnë, i bëjnë dasmat... Të shtunë të vjerë. E, nga Poradeci. I bëjnë edhe një javë. Një javë, Po, po, te dajat. Ajo, Në Poradec, te dajat. Te dajat e mi në Poradec, po ashtu i bëjnë. Valli ape që të dënë. Tashi, jo, më, Unë e jo. bëj dy javë. Po dikur ashtu i bënin. Të enjten çonin pajën, të enjten. Sa të bukur. Apo çohesh pak? Kënaqeshin, o Zot. Sa të O Zot, sa kënaqeshin. Jeni pas knaq shumë, e keni pas dalë në televizor të knaq atëherë. O, sa u knaq. Edhe nusja s'mund të dilte. Shumë u knaq. Të enjten. Të enjten. Për pajën. Jo. Pastaj vinin komshit, orkestër kishte që të enjten. Nuk bashkohen ata, moj. Hik mërë. Si bashkohen ajo? O Jozi është hark.